Er nicht arbeitet, weil er nicht arbeiten kann, der hat unsere Unterstützung. Aber liebe Freunde und Freunde, wer arbeiten könnte, aber keinen Bock hat und erwartet, dass die, die arbeiten, sein Leben bezahlen, das geht nicht mehr in Deutschland. Das ändern wir und sonst schaffen wir dieses Scheißbürgergeld ab. S'pari duhet me pas të qartë kush janë ata që e marrin ma s'shumti. Që ata që i keni ftu vetë. Domethonë, popuj që janë ftu, hajdeni se është e drejta Flüchtlinge, qa po di une, më the tash. E para. Thënë kjo, e dyta, um, ideja për me, me u mbështet te kauza që Ndihmat sociale për të huajt do t'i heqim e me fitu zgjedhjet, mendoj që është gabim personalisht, po meqë s'jam fort me politikë, s'po përzina atë pjesë. A është kjo kauzë e drejtë heqja e Bürgergeldit, ideja e ndihmave sociale, ajo çka momentalisht Gjermanisë, Gjermaninë pe dëmton, apo të huajt janë ata që pe dëmtojnë Gjermaninë?